sa ka ndryshuar njëri brez në tjetrin? Shumë. Për çfarë? E para, po të fillojmë bëjmë krahasime, do dalim me gjëra jo, ndoshta do na pëlqejnë shumë, kështu që nuk po bëj krahasime. Ja, për shembull marrim një, unë mbaj mend veten time kur isha në 8 vjeçare, mblidheshim me shoqet dhe shokët e klasës, zgjidhet delegacioni. Po, vinim lekët për shembull, për festën e 7 marsit vinim lekët dhe i blenim zyshës, një fletore, një laps, një kolonjë të vogël. Po. Ato lulet, mimoza, edhe një edhe një shalë, nuk keni asaj kohë tani, le ta themi. Nuk po të cekim moshën këtu, po jeni e re, nuk e keni arritur besoj atë kohën e asaj kolonjës së vogël. Por mendon që e ke arritur, ëh? Po sigurt të them. Komplimenta për vitet pra. I mban keni shumë mirë. Ja kam arritur. Dhe çfarë ndryshon sot? A mbliden këto fëmijët e vegjël i bëjnë ato dhurata siç ne dikur mësueseve tona? Mbliden. Patjetër që mblidhen. Dhe fëmijët e vegjël janë akoma që kanë një qasje shumë pozitive, kanë një qasje me shumë dashuri. Por, ne kemi një element të rëndësishëm, që gjërat të vazhdojnë. Festa duhet vazhdoj fest, duhet jetë e bukur, duhet të ndihet fest. E vërtet është. Dhe ne jemi elementi kyç, kur them ne, mësuesit, shoqëria, prindrit, nuk ka pse, a the atë fjalën që të çfarë ka ndryshuar. Kur shikon gjërat që kanë ndryshuar, ndoshta disa të vjen mirë, disa jo. Kur shikojmë ato gjërat më parë, vite më parë, disa gjëra kemi nostalgji, disa tjera themi jemi mirë. Kështu që krahasimi gjithmonë na bën, na fut pak në mendime. Dhe çelësi është që ne të mos bëjmë këtë pyetjen gjithmonë, çfarë ka ndryshuar, pse ka ndryshuar? Pse ka ndryshuar ky brez? Çfarë ka atëherë? Çfarë ka sot? Po pse?